27 tor 1975 në Holland u bë themelimi i qytetit të Amsterdamit, që aktualisht është edhe kryeqyteti i vendit. 27 tor 1492 eksploratori italian Christopher Columbus së bashku me ekipazhin e tij arrin në Kubë në Amerikën e Jugut. 27 tor 1682 bëhet themelimi i qytetit të Philadelphia's në Pennsylvania të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 27 tor 1795 Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Spanja nënshkruajnë Traktatin e Madridit, i cili fiksoi kufin midis kolonive spanjolle dhe atyre amerikane. 27 tor 1904 bëhet inaugurimi i linjës së parë të metros në qytetin e New Yorkut. Sistemi do të bëhet më i madhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një nga më të mëdhenj në botë. 27 tor 1954 Benjamin Divas Jr. bëhet generali i përgjithshëm i aviacionit amerikan, duke u bërë afroamerikani i parë në Shtetet e Bashkuara që mban këtë funksion. 27 tor 1961 Shtetet e Bashkuara, në kuadër të programit Apollo, agjencia hapësinore NASA realizoi lançimin e sondës hapësinore Saturn 1. 27 tor 1981, Bashkimi Sovjetik, në ndecja ushtarake sovjetike U-137 arrin në bregun lindor të Suedisë. 27 tor 1978, presidenti egjiptian Anwar Sadat dhe kryeministri i Izraelit Menachem Begin shpallën fitues të çmimit Nobel për paqe. 27 tor 1782, Itali, ka lindur në qytetin e Genovas kompozitori dhe violinisti italian me famë botërore Nicola Paganini. 27 tor 1858, Shtetet e Bashkuara, ka lindur në zonën e New Yorkut ish politikani dhe presidenti amerikan Theodore Roosevelt. 27 tor 1923, ka lindur në qytetin e Tiranës aktoria e njohur shqiptare Rozan Agnosti, ajo konsiderohet si një nga figurat më të rëndësishme të kinematografisë shqiptare. 27 tor 1952, Itali, ka lindur në zonën e Toskanës aktori dhe regjizori i mirënjohur italian Roberto Benigni.